Të ndruar shikues, vazhdojmë bisedën në studio, sot do të flasim për trafikun urban në Prishtinë. Trotuaret e parkingjet publike në kryeqytet. Prishtina është zhvilluar shumë, por sa ka arritur trafiku urban të apërcjellë këtë zhvillim të Prishtinës. Së fundmi, kryeqytetit ju shtuan 30 autobuserin të cilët të besohet se do të plotësojnë nevojat e qytetarëve. Por si po menaxhohet trafiku urban në kryeqytet? Si po menaxhohen parkingjet publike dhe sa janë të kënaqur qytetarët me shërbimet që po ju ofrohen? Gjitha këto do t'i diskutojmë me Fitore Pacolli, Shef e kabinetit të kryetarit të Prishtinës, mirëserve. Dhe Muhamet Selmani, asamblest nga radhët e PDK-s në komunën e Prishtinës, mirëserve. Atëherë punisim me ju, zonja Pacolli. Sa ka ndryshuar funksionimi i trafikut urban me ardhen e autobusëve të rinj? Përmenda dhe në prezantim, janë 30 autobusë të rinj. Ardhja e autobusëve të rinj është vetëm hapi i parë i reformimit të madh që do të ndodhë trafikut urban apo lëvizjes në tërsi në komunën e Prishtinës. Pra, ne tashmë kemi në funksion 30 autobus, të cilët funksionojnë në linjat 4 dhe 1, dhe gjithë janë funksional, qytetarët nuk presin më gjatë se 5 minuta, qarkullimi është i shpesht, është me kohë caktuar, autobuset janë në formë, janë të mirë, janë autobuset e parë që i kemi pa në Prishtinë, bile unë tashmë për mua janë autobuset e parë, njëtën tem që i kom pa në komunën e Prishtinës, qytetet tjera po, po në komunën e Prishtinës asnjëherë. Tash më gëzohem që e kom pasat fat edhe gjithë qytetarët e komunës që e kam fatin t'i gëzojnë. Pra, sa është përmirësuar dukshëm, qytetarët që qarkullojnë prej fushë Kosovës, që punojnë në Prishtinë, vinë shumë lehtë tashmë, sepse kanë një autobus i cili qarkullojnë shumë shpesh dhe nuk vënohen për punë, po ashtu edhe banorët të cilët përdorin numrin 1, pra nuk shkojnë fushë Kosovë për frekuentojnë rrugët në atë pjesë, po ashtu edhe linja 4 ka lehtësuar jashtëzakonisht jetën e qytetarëve, dhe tashmë kemi qytetarë cilët kanë lënë veturat e tyre edhe vazhdojnë me autobus. Po, pas pak do t'a kemi edhe një storje, e cila do t'vjen nga tereni dhe do t'a shohim se si po funksionojnë. Mirë, po para se ta paralajmërojnë storjen, zotëri Selmani, si eshin ju një investim të tillë të komunës e Prishtinës? Si eshin i trafikun urban në kryeqytet? Do të ndajmë tash trafikën urban prej komunës Prishtinës, sepse trafiku urban është ndërmarrje publike, e cila në fund mënyrë është si ndërmarrje që funksionon e pavarur nga komuna. Blerja e autobusave për funksionon në kuadrin të komunës. Ardhja e autobusave të rinj komunës së Prishtinës është një arritur që duhet të vlerësohet. Është një projekt që ka zgjatur me vite, ka filluar në vitin 2013 dhe është finalizuar çan vitin 2016. Sikur të ishim azhur në shpenzimet e buxhetit që kemi pas dhe planet gjatë ditë 2013-2014 me siguri autobusit të dhe më herët. Mirë, por një përplasë që kanë dodhër me dhe vendosis dhe LDK-s i ka shtyrë ardhën e këtyre autobusat dhe në vitin 2016 dhe dalë e tyre në rrugë që në vitin 2017. Kjo ka të reguar një kokë fërsi me dy palve të cilat kanë quar dhe në limitet e fundurit për të marrë bajrakun ose fund të themë kështë të aprej shiritin për ardhën e 50 autobusat. Ata së kërtë ishin aviona, luftarak, dhe të të kjo kupu në shkry për 5 vite. Mund që të kofërci? Me gjithat, falet pak, me gjithat është shumë e mirë kjo që ka ardhë, mirë po ne ju nga përcjellë një problem tjetër me autobusat, si pas kontratës që e kemi me Berrin, ne do të bëjmë dhe linjat e veçantë me të autobusat, dhe në këtë hap komunas që është pjesa kryesore komunës këtë pjesë, nuk ka lëvizër fare. Ne endë nuk e kemi, do shta do të bëtë, nuk e di, është fitore ato më nëjtë me informacione, unë që i asembles, nuk e kam asë një informacion, dërku ka rritur plani për caktimin e linjat veçanta, ka dhe të levizin autobusat dhe si dërku ka rritur projekti për zërim në staciona. Me lejën të japë dhe një informacion, Bergji ka kërkuar, si pas informacionën gjithë herë të kretare, sepse dokumentan që nuk e posedojmë, nuk na ipën ato dokumente, ne do të bëjmë një linjë të veçantë ku do të qarkullojmë vetëm autobusan, tu mund të qarkullojmë me taksijat, di me shpet veturat gjyrtarës si pas nevojës, ushtria, policia, gjatja, do të dalohet për veturat publike, edhe dyta, stacionet e autobusa, ku në dalën autobusa, do të kenë hapsire për parkingën nëse paku dy autobusa për njerë. Nëse i shohën, në Prishtinë të gjitha këtu mungoj. Pas taj dalën dhe pjesa tjetër e trafikët urban, e cila si ndërmore publike, e cila funksionan krecisht e panvara. Si ndërmore e ka qenë me dëvërtit një gjendje shumë keqe, në vitin 2014, si pas planet bugjetit që kemë, që ka dërzuar në komunë, ajo ka poseduar vetëm nën autobusa, edhe disa, nëse ka bërë minibus të veqë,
për transport të udhëtorëve. Si do qoftë, ishin disa përmirësime pozitive. Kjo përmirësime, ne shpresojmë që kjo ndërmorë tani të jetë profitabile, të mund të mbulojë shpenzimet e veta dhe të krijojë edhe një fitim pozitiv për të paguar kredinë, siç e dimë, kjo është kredi 10 milion euro, e cila kanë ka marrë shtesë 2.5% çdo vit, që në fund vitit do të jetë një kosto bajegi e madhe për trafikun urban. Po, zonë e batonë, sepse tha në fillim një kokë fërtësi, do të thotë Gjersa është vendosë kush të apri shiritin, në pas taj projektet për cilat po fletë për, stacion, për zgjerimin e stacioneve. Po të kishtë qenë në kokë fërtësi vetëm nga LDK-ja, atëherë i shkon okej, okay, në regullë, keshim pas një parti e cila po blokon, po fatkesisht janë të dyjat, dyjat kanë koalicion dhe është edhe partia Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës cilë të blokojnë punët në komunën e Prishtinës. Mu më vjen keq shon njerë cilë të përfasojnë qytetarë dhe nuk janë në gjendje të thonë se kryetari i komunës e Prishtinës ka bërë një punë të mirë që t'ja pranojnë, përshkak se premtimi kryesor, jo, po e ndonë ndërmarjen, po thu është ndaras. Premtimi kryesor i kryetarit Shpend Ahmeti ka qenë që të reformoj trafikun urban. Dhe ky premtim po realizohet. Ne kemi filluar reformimin e trafikut. Është faza fillestare. I cili ka filluar në vitin 2014, jo në vitin 2013, për shkak se ne kemi marrë pushtetin në janar të vitit 2014. Dhe në këtë mënyrë ne jemi kanë të gatshëm që të fillojmë menjëherë me reformimin e trafikut urban dhe për një dokument, të cilin më herët e nënshkruan Ministri Financave ishë nënkryetari i komunës së Prishtinës në atë kohë, e nënshkruan një dokument i cili del se masane i bjen pishmon, dhe dokumentin cili ne kanë nënshkru, spranën një adërgu bezhe dokumentin përfundimtar. Se qeveria aty s'ka pas të bëj asgjë, përvec se t'jep një garancion, që nëse dështon, atëherë është garancion i shtetëror cilin duhet a jep, se cili. Ne si komunë e Prishtinë, ne s'kemi garantuar për trafikun urban, që të merë kredin, e cila i ka 2 vjet grace period, që do të thotë se për 2 vjet as trafiku urban. Jo, trafiku urban nuk pagua njëherë. Pra, trafiku urban fillon të hyra, pastaj fillon të paguan kredin tek pas 2 vjetëve. Do të për 2 vite do të marë njëherë të hyrat? Po, është pa pagesë, pra nuk fillon të kthej kredin. Kredin fillon të kthej tek pas 2 viteve. Pra, kur trafiku urban të funksionalizohet. Ne kemi gjetë trafikun urban në një gjendje të tmeshme. Ka pas vetëm 7 autobus, jo 9, ka pas 130 punëtue. Kam raportin e punës 2014, raportin që ka bërë trafik urban 2014-2015. E vërtet është se ka pas 7... Pra tashtë ka marrë me gjithë të dokumente, mund të dërgoj para kamerës, janë 9 autobus. E vërtet është se ka pas, nuk e di, ka mund me shkru 9 autobus, po janë 7 autobus, cilët janë ka në gjendje të tmeshme, kam qenë vitit 1985, vetëm një ka qenë vitit 1990, kështu që dhe ka pas 130 punëtor. Të gjithë këta punëtor nuk kanë marrë paga për 21 muaj. Kanë qëndru në trafik urban pa paga. Kur ne filluam në komunën e Prishtinës, u vendosën në aksionarët, në përndërmarje dhe filluan se cila ndërmarje të kthehet në ndërmarje profitabile. Në këtë mënyrë, trafiku urban filloj që të krijoj të hyra dhe filloj të i paguan edhe borqet, se këtë duhet të adim, filloj të i paguan edhe borqet dhe plus asaj, ne si komune e Prishtinës, indimojmë trafiku të urban të i paguan të gjitha pagat e punëtorve, pra borqet që i ka pas në daj punëtorve trafiku urban. Tashmë punëtorët... Të dhe do kemë ndimes ekstra nga komunë. Ka pas ndimes ekstra, tashmë, punëtorët janë jashtë zakonisht të knaqur me tashmë me trafikun urban. Drejtori trafikut urban ka qenë i caktuar kohë më parë për LDK-s, nëse kemi ndru, njëri ka pranuar me punu edhe po vazhdon të punojë. Jo që u bëmë neve, po punon të aman si që ka hije një drejtori që të punojë në një ndërmarje. Dhe punëtorët po i marrin pagat e tyre, autobuset po qarkullojnë në kohë normale, autobuset i kemi vendosur në funksion, tash se e ngriti çështjen edhe të planit të mobilitetit urban, plani mobilitetit urban ka filluar, jemi në fazën e mbledhjes së të dhënave dhe koordinimit të tyre me komitetin drejtues. Ne kemi një komitet drejtues në cilin bëjmë pjesë disa arkitektë, arkitektët më të njohur në Kosovë, si dhe njerëz që njohin
përfaqësues të shoqërisë civile, përfaqësues të bashkive lokale, cilë do të bashkëpunojnë me kompaninë e cila është Mott McDonald, njëra ndër kompanitë më të mira në Evropë për krijimin e planeve të mobilitetit. Plani mobilitetit parashikon krijimin e ndalesave të reja për autobus, pra stacioneve të reja, të cilat do të caktohen në vende të caktuara, parashikon krijimin e linjave të veçanta për autobus, pra në qendër të Prishtinës, parashikon krijimin e linjave të reja, mbulimin e lagjeve ku mungojnë linjat e autobusve, parashikon krijimin e shtigjeve për biçikleta, pra në total, plani mobilitetit do të na jap neve një plan i cili do të jetë funksional dhe do të siguroj mobilitet të funksional dhe të sigur për gjithë qytetarët e komunës së Prishtinës. Një minutë se mundem. Vetëm shpejtësi duhet ta prezantoj. Nuk e kuptoj, nuk e kuptoj. Më thën se kur e keni marrë stacionin. Plani mobilitetit përfundon në shtator të këtij viti. Shpresoj. Kështu që ne do ta kemi një plan në shtator të këtij viti. Shpresoj. Në planin nuk ka pas asnjëherë komuna e Prishtinës. Shpresoj. Projekti është përfunduar. Jo, nuk e kuptova, nuk e kuptova, thaj kemi gjetë stacionin autobusin gjendet mirëshe, pasi kemi marrë pushtetin 2014, u bë profitabile. Me nën autobusa si u bë profitabile ajo më njëherë. Tu m-a thua se se kuptuat se shumë bashkë qartë. Keni bo subvencione, keni bo subvencione. E eliminuam korrupsionin në gjitha ndërmarrjet publike. Ju keni filluar. Mi, si ndoshta ardhja autobusëve është një punë mirë se do ta bëjmë sa çfarë. Ato kanë filluar komuna ka filluar të paguaj kanë 100 euro për pensionera në për trafik. Po normal, e ne më çetin e parave ato janë paguar rrogat e punëtorëve, ata i kanë mobilizuar kundër aksionarëve të rinj. Udhëheqësia e komunës së Prishtinës, pra tash me lëvizjeve të vendosjes, e ka parim mbështetjen e grupeve sociale. Dhe në kuadrin në kuadrin jo, lëvizjave të vendosjes është shpendje, shpendje është lëvizjave të vendosjes. Kështu që jo, nuk ndahen. Kështu që kryetari i komunës. Ne jemi kryetari i komunës, i cili vjen nga radhët e lëvizjeve të vendosjes. Po i drejtohemi me emër. Ne kemi thënë që nga fillimi se ne në komunën e Prishtinës do të krijojmë një komunë të barabartë për gjithë. Dhe për këtë arsye, ne paguajmë pensionistët, paguajmë trafikun urban, që pensionistët të udhëtojnë falas. Të mirëqenie sociale, ku duhet bëhet kjo punë. Ndërmarrjet publike duhet të jenë institucione profitabile. Ne kemi drejtorin për mirëqenie sociale, të cilës duhet të sigurojmë jetë. Po, ti po vjen kundërshtim me fjalët tua. Është komuna e Prishtinës që ja paguan trafikut urban shumën për të siguruar pensionistët të udhëtojnë falas. Po, për çfarë më transparente dhe edhe me shikuesit dhe me qytetarët, unë duhet ta prezantoj një story për të parë, sepse sigurisht se ndoshta ardhja e autobusëve dhe ka lehtësuar qarkullimin edhe plotson më shumë nevoja të qytetarëve. Por do të shohim se sa janë të kënaqur ata sa po presin nëpër stacione të ndryshme. Është një kronikë të cilën e ka përgatitur kolegja Flor Magjaraj dhe ka hyrë në autobusin e linjës 4. E shohim bashkë se sa ka lehtësuar qarkullimin e qytetarëve. Ndërmarrja trafiku urban në Prishtinë para një jave lëshoi për qarkullim autobuset e rinj. Pikrisht në ditën e pavarësisë së vendit ton, filluan punën 30 autobus të linjës 1 dhe 4. Qytetarët shprehen të kënaqur me këtë vendim dhe sipas tyre tashmë udhëtimi drejt një destinacioni të caktuar është shumë më i lehtë. Dhe t'ju tregoj ju minutën si tash të kena domethënë një ndryshim, edhe një ndryshim për jo 100%, për 200%. Këta autobusat janë diçka që ndjesh kënaqësi, edhe nuk ndjesh lodhje, por pushim. Se përket vizitjes, presion shumë autobusat e rinj, onë gjithë gjonë regullë. Kur dhe pushtetit bërë gjithë sa në regullë. Një nënë edhe kanë një këtë ata vëzicat e igrë, që për në këshin autobusën, gjithë është mirë. Më jam su shumë një me kënoqën, në të ishtë të tëtë edhe këta autobusa janë linë që një ofë, e kështu që së është problem, po ka gjithë 10 minuta, mirë është. Po për veti për klasëve mi kënoqën, shumë e shumë që nga shia ma mje s'ka që më konë për të ko. Aten, vinë me kë, kënë me kë, edhe popi, shqiptarët, më konë kuptuar, më të kontëruar, që me që më konë, më të me gjua të busat,
me gurë. Unë sa jëmë penzioner jam më, është paguj kur gjo heqë, pra dhere shpis hipi, pra dhere shpis dripi. E tash në uan nëpshën për shambë një 10 minuta, 15, gjo normale kjo. Edhe vozitësit e autobuseve thonë se ky projekt u a kalecuar atyre shumë punën. Po ne si vozitës jemi shumë të knaqën, se mas pare e njim vetën komën. Jemi shumë okej, dhe mos kemi nëjë të lashë kështu. Mu personalisht së ka ndodhë dhe që kam bëndës, onë gjithë që ka është në regullë. Kështu edhe qytetarë që jenë të knaqën këtë vetëm. Që kanë ndryshu mas mirë që ju bo për neve dhe për qytetarë, që po respektohen regullat në malë, vetëm dhe për stacione, bëhet bartja e pasajerve, stacion. Ja stacione, e kjo për neve e vëzica është shumë regull dhe malë, se na e njëna vetën shumë për mëtë, shumë sigur dhe malë të kemë të lashe. Po, si shofer dhe si gjithë dhe tharë jemi shumë të nasë, me gjithë kushtet janë shumë të mirë, autobuset e ri. Mirë për pa komunikacioni është ingarkun. Mirë, po ndërkohëm e siguritet regulohet dhe besoj që dhe të ketë problema. Maj shpejt se na përshamu kemi kohën e njësit se dhe kohën nuk kemi nevoj mu nga dalsue në hanë të marrë dhëtarë ma tjepër se e di që tjetër javtëbës më rapa ashtë minëherë mas 5 minuta ose 7 minuta nuk ka nevoj dhëtarë me pritë shumë kohën në stacion. Kështu që na veç i kalohim veç nëse kemi penges për ndryshësit kemi rrugën e qirë na vazhdojmë. A për para kanë qenë privat dhe ishtë me shku pak ma ka dalë me marrë dhëtarë ma tjepër e që po dhjumë. Por ka dhe qytetarë që kanë ankesa sa u përket këtyre autobuseve. Autobusat ka më djënë, po mas pari nuk duhet që shtu mi qitë një minja urtartë, duhet me pas autobusa ma shumë, ju penzionerave ja u kanë bo me urtu pa pare të nditën, po këta duhet me bo diqka dhe për studenta dhe për nëzonsa. E jo veç penzionera, se studenti edhe nëzonsi, a i duhet mi alyp dikujt holat për me urtu të nditën. Plus, ditën e parë, prej orës 6:10 deri në 6:30 kum prit autobus 4 janë shkuar në Matiçan, asnjë nuk u ardhte poshtë. Trafiku urban nëpërmjet një kredie prej 10 milion euro të marrë nga Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim ka blerë nga kompania çeke Iveco 51 autobus. Deri tash në Kosovë kanë arritur 30 autobus, të cilët edhe kanë filluar qarkullimin. Ndërkaq pritet të arrijnë edhe 21 të tjerë muajin e ardhshëm. Rikthehemi kështu në studio për të vazhduar debatin për trafikun urban, për parkingjet dhe trotuarët. Shikuam kështu një historie, do të thotë ku kolegja Flor Magjaraj ishte në linën 4, ishte do të thonë një histori nga terreni. Shikuam fitore disa qytetarë, sigurisht disa ishin shumë të kënaqur. Dëgjuam një zonjë e cila thotë se ka pritur pothuajse 20 apo 25 minuta për të ardhur autobusi i linjes 4. Ka vonesa apo ballafaqohen ende qytetarët me këto vonesa apo ka ndonjë orar caktuar? Jo, nuk ka vonesa, ndoshta ajo tha që në ditën e parë, në ora 6 mëngjes, në ditën e parë kemi lansu, mundet me pas vonesa në ditën e parë, dhe sa të fillojnë në funksion, për shkak se është për herë të parë edhe për shoferët cilë dalin në teren me këta autobus, përveç praktike cilën e kanë marrë dhe trajnime që i kanë marrë në vend, ata dalin për herë të parë, që duhet t'i mirë kuptojmë. Mirë po, gjatë ditëve, pra, këtyre ditëve të fundit, ku kanë qarkullu autobus, gjdo 5 minuta ke pas autobus nëmër 4, ndoshta mund të shkoj deri në 7 minuta të presin për autobus nëmër 4 në momentin kur është vlugu më i madh qytetarëve në qytet, për shkak se bllokohet edhe qyteti, ka bllokada për shkak të numrit të madh të veturave. Po, unë sot me flas dhe jam e sigurt kur them se asnjë qytetar nuk pret më shumë se 5 minuta për autobusin nëmër 4. Keni hypur ende në autobusat e rinja? Jo, ende, si kam testuar, shpesoj të testoj këto dit. Mirë, në anën tuaj, dhe thot jo si zyrtar, mirë po në anën tuaj si një personi thjesht. Tregom, trafikun urban, a është efikas? E thasht edhe mere, trafikun urban... Duke lënë ato anën politike, në këndërshtrimin tjetë. Deri me tani trafikun urban ka qenë gjendjet shumë tronë. Do të nuk kam mundër është njerë, nësi shumë me pasyrat financiare, unë kam pasë rrasën të i ledzaj pasyra financiare të sajna prej viti 2013, i kam e të gjitha me vete. Asë njerë nuk ka qenë profitabili, gjithmonë ka qenë me humbje,
për arsye të numrit të madh punëtorëve, mungesës të autobusa, pastaj linjat që është detyruar të jap me qira ose të kontraktojë komuna, kështu që asnjëherë s'ka mujtë të siguroj të hyra të mjaftueshme. Ne shpresojmë që me këto me furnizim me këtyre autobusëve të rinj, ndërmarrja të bëhet profitabile, ta kthej imazhin e mirë, edhe të jetë në gjendje të paguajë edhe detyrimet që do të lindin që nga kredia, pastaj pagat e punëtorëve, shpenzimet e tjera riparime. Po cilën çfarë pak më herë fitu. Edhe gjërat tjera. Unë prapë thashë edhe një herë, ndërmarrje publike nuk duhet të shohim si ndërmarrje që janë institucione sociale qështaje zonja. Ndërmarrje publike, ndërmarrje profitabile, ato duhet të krijojnë të hyra të mjaftueshme, pastaj të mjete si dividend i kalojnë komunës, pastaj komuna është institucion i cili i shpërndan përmes drejtërisë mbrojtjes sociale, edhe shëndetësisë është ndonjë kështu drejtoria, i shpërndan të njerëzit që kanë nevojë. Është shumë e drejtë që t'i japet edhe studenta një mujore me një shmim të volitshëm ose me një zbritje të caktuar, ku ata kanë mundësi të shfrytëzojnë të gjitha linjat e autobusit edhe transport. Dhe isha të nalëm vetëm edhe pak. Më herët isha më falem për autobusit, është shumë e vërtet, nuk e di Vitora e ke pa pasyra, po unë e kam ngritë këtë problem në konvent zavëgjimisht. Tenderi për autobusat ka qenë i shpallë në vitin 2013, është anuluar në 2014, dhe e mbartën ka 2 milion euro në pasyrat financiare ndërmarrjes të komunës dy vite para. Plusoj, në vitin 2014 dhe 2015 e kemi miratuar kërnizën e fatmesme bugjetore të komunës, ku janë të parapara ka 2 milion euro investime për blerjen e autobusit, janë anulluar. Dua ta them vetëm një. Janë anulluar në vitin 2014? Në vitin 2014 është anulluar tenderi për të rishpallur në vitin 2015, dhe pasaj për të vazhduar tutje. Ose në 2000, tenderi është shpallur ende, po ratifikuar marrëveshja. Kjo ka qenë. Vetëm desha të them një, sikur komuna të ishte pak më azhure në mbledhjen e buxhetit, edhe të ishte më qartë, ne nuk do të kishim pas nevojë të marrim kredi fare. Më lejnë të them, në vitin 2014 komuna ka humbur 6.14 milion euro. S'ka mundë të mbledhë të hyra, në vitin 2015 9.2 milion euro, edhe në vitin 2016 5.56 milion euro. Jënë pasyrat financiare që kemë analizuar ditën e fundit, një total për 3 vite delë që komuna ka humbë 20.9 milion euro të mbledhë të hyra. Të 20 milion euro, ne të këshëm blerë autobusat, të këshëm dërtuar rrugën, planin e mobilitetit, që besa të këshëm betër... Sigurisht Fitore, ka ndë një përgjigje për gjëra tjera. Të gjitha ato shifra cilat i përmendë. Janë shumë të rregullta, janë shumë të caktuara. Po, për hyrat, jo, Komuna e Prishtinës nuk ka siguru hyra vetëm në aspektin e legalizimit, dhe legalizimi si proces nuk ka dështu për shkak të Komunës së Prishtinës. Komuna e Prishtinës është e para e cila ka kryer gjitha procedurat që ka kërku Ministria, mirë po legalizimin dështon për shkak të Ministrisë. Ministria dërgon sinjale tek qytetarët se do të ngritet çmimi, do të lirohet çmimi, në këtë mënyrë qytetarët nuk fillojnë çfarë bëjnë, që të bëjnë aplikimin për legalizim. Por këto shifra cilat i përmendi Selmani, janë të vërteta? Po, shifrat cilat i përmeni Selmani nuk e di ku i ka marrë dhe shka më fletë. Komuna e Prishtinës, po, nëse qeveria e kishë ndimu pak më shumë qeveria se ndimon heqë Komunën e Prishtinës se blokon për kundrazi, Komuna e Prishtinës i kishë pas autobus e tani qithë funksional, pa ndihmën... Po, më qeshët e përse është pikresh kështë qeveri që i ka ndihmuar dhe një pushtet. Jo, cila qeveri? Për dhe këja. Jo, që janë qytetarë të Komunës së Prishtinës. Jemi duke folur për trafikun urban, jemi duke folur për trafikun urban, dhe është ajo është një tim që të legalizimit. Të legalizimit duke ndërhyrë që një minutë. Është interesant, ta pysë është një qytetarë, ta është në rasin e Muhamet Selmanit, se si me ndonë për trafikun urban, për diri sa nuk e përdor trafikun urban. Një qytetarë që e përdor trafikun urban është në gjendje të tregoj se qëfa probleme ka në trafikun urban. Pra, po ta kishin përdor më shumë trafiku në urban, si LDK-ja, si PDK-ja, do të kishin pak më shumë vullnet që të investoni në këtë projekt. Përmendi, zotri Selmani, disa prej punve pozitive në fillim. Unë po du me thamë që nuk mund është një ty, se që ka me ndonjë se përdor. Një minut, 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 Linja 1, 2, 3 dhe 4 janë në menaxhimin e trafikut urban. Kurse linja tjera do thotë janë të kontraktuara me kontraktor privat, apo jo? Vetëm linja 1, 4 dhe 3 janë trafik urban, linja tjera janë linja me kontraktor privat. Komuna e Prishtinës me autobuset e ri që do të vinë, pra 21 autobus do të integrohen në linjë nëmër 3, pra e cila do të funksionalizohet, linja nëmër 3 komplet në muajin mars,
Ndërsa linjat të cilat rregullohen me operator privat do t'ju bëhet ftesë dhe do t'i lejohet kohë kompanive private që të plotësojnë kriteret që vendos komuna. Si? Pas një kohë shumë të shkurtër, qytetarët e komunës së Prishtinës nuk do dallojnë operatorin publik nga atë privat kur të hypin në autobus. Po sa i përket taksive ilegale? Taksit ilegale, jo, komuna Prishtinë, trafikut urban dhe i përdorit taksit ilegale, jemi dëshmitar të kësaj. Po jemi dëshmitar të kësaj për shkak se nuk ka pas autobus. Tashmë kemi autobus të linjës 4 dhe do ta zbut kjo këtë? Kjo e zbut në linjën 4 dhe 1 neve, ligji për transport urban, për transport na obligon që të sigurojmë hapësirë transportit publik dhe operatorëve tjerë legal. Operator legal. Në këtë rast, në momentin kur ne i krijojmë qytetarit mundësi që të përdorë transport legal, ne fillojmë edhe me aksionet tona për me ja rregullu qasjen e sigurisë në transport. A janë të mbuluara gjitha lagjet e Prishtinës me transport publik? Ka ndonjë lagje që janë? Jo, nuk janë të mbuluara, për këtë arsye un thash që kemi filluar me reformimin e trafikut urban. Nevojiten linja të reja, cilat duhet të mbulojnë. Cilat lagje mund? Po janë për shembull lagja e Mshirë nuk ka autobus. Dhe ne me planin e ri, synojmë të mbulojmë edhe lagjën e Mshirë. Synojmë të mbulojmë edhe fshatrat, cilat nuk janë të mbuluara ende. Kështu që trafiku urban, në mënyrën që ne kemi mendu, nëse arrim deri në fund të reformës, atëherë ne do të kemi një trafik urban funksional, që nuk do dalloj shumë nga qytetet tjera evropiane. Sepse nuk kemi edhe shumë kohë, do të flasim pak për parkingjet dhe trotuaret, si ishin një gjendjen e parkingjeve dhe trotuareve. E dim se shumë shpesh në mungesë të parkingjeve në përkryet qytet detyrohen qytetarët që të parkojnë, pse kjo nuk është rregull. Kemi disa ndalesa të cilat janë vend, do të thotë nëpër trotuare, po sërish ndalen, do të thotë veturat, qoftë për 1 minutë apo 2 minuta në rrugën. E vet jam është vërtet vetë vëzës dhe e di jam dëshmitare kësaj. Po Prishtina ka mungesë të madhe të parkingje publike, ose private, mirë po ku mund të parkohen veturat të qytetarëve që donin të kryjnë nevojat e veta ditore. Kështu që hasim me këto probleme të parkingut të veturave në trotuare. Ne në buxhetin e komunës që 3 vite rresh, ky është viti 4, ne ndajmë mjetet e mjaftueshme për këto shtylla antiparking që ka filluar ky projekti, mirë po prapë se prapë nuk mundet të ndalim ti apo ti bllokojmë të gjitha trotuaret. Ç'është e vërteta një tjetër, komuna e Prishtinës vitin 2015 ka filluar me një projekt për themelimin e ndërmarrjes parking Prishtina. Pas gjithë kësaj ndërmarrje në mars të vitit 2016 ndërmarrje ministria ka dhënë dritën e gjelbërt për themelimin e ndërmarrjes. Në qershor vitit 2016 ndërmarrja është regjistruar, ka marrë certifikatën e biznesit. E janë caktuar aksionarët, fatkeqësisht kryetari i komunës ka refuzuar të caktojë përfaqësuesin e vet. Edhe si rezultat i kësaj ndërmarrja ka mbetur 5. Megjithsej është caktuar një bord i përkohshëm i ndërmarrës, i cili funksionon. Shkresën e fundit, i cili ka dërguar kryetarit, është në janar të vitit, ku i kanë kërkuar sipas zotimit të cilët i ka marrë në vendimin që i kena marrë për themelinë e ndërmarrës në 7 orë të vitit 2014, në vendim zotohëm si kuvend, poshtë edhe kryetari, të caktoj lokacion ndërtesën për këndërmare, pas të të ndojmë edhe mjetet për themelimin dhe funksionimin ose start-upin e kësaj ndërmare. Që janë të parapara 50.000 euro, mjetet janë të ndarra që në vitin 2014, kur tash e disa muaj, ose 8 muaj a më shumë bëhet, kryetari i komunës ka hezituar ti caktoj lokacionit për zyret e ndërmarrjes, e plus sojna ka hezituar të nënshkruaj marrveshjen për parkingjet të cilat do t'i merë në pronësi kjo ndërmarrje. Edhe një minutë, dhe lutë, me gjithse, këtu kemi pasë një plan studimit, ku janë të nëse nuk gabohëm, mund të ndihmoj edhe fitore, janë të specifikuara në këtë plan që duhet t'i kalojnë kësë ndërmarrje rreth dikon 5600 parkinge. Nëse nuk jam gabim, ose 4600, nuk jam i sakt me shifra, sepse nuk e kam mujtë të kemë planin e studimit për ndërmarrje. Dhe resa të themelohet kjo ndërmarrje, më besoj që funksionalizohet, ose spoku të jepë mundësia të operoj, do t'i kemi problemet e ngjashme, të cilat do t'a përcjellim qytetin, do shta e mosh. Është një tjetër gjë që edhe këto parkingje do të jenë të pamjaftueshme për të përballuar fluksin e madh vetura që futen në Prishtinë gjatë ditës. Fitore, nëse më lejoni duhet të prezantoj një historie, e cila është do të thotë në komunikacion. Vetëm kisha dashur me shtu tani ti vazhdo me historien tek ndërmarrja parkingu. Vetëm se pse zbat nuk mundem në shkurt. Pse zbat ndërmarrja parkingu? Ndërmarrja parkingu ka përfunduar, është gati për funksionalizim.
pse nuk funksionalizohet, është se zëvendës Ministri i Drejtësisë, Lirak Qela, i cili tashmë është edhe në asamble, shkon e mëron drejtorin të degës PDK-s, edhe thëtë unë e mërova drejtorin, hajde pi marën parkingjit, në mënyrë që të zhvatin sa më shumë dhe të marën sa më shumë të hyra dhe të kryojnë vendet punës për klientele me vend. Probleme janë qytetarët atë cilët po pësojmë, unë dhe të cilëm tani së rëshqin trënin nga të rini ko kolegu Enver Doaqi, bashkë me kameramanin ka necur me vështërsi në për trotuaret e krye qytetit për shkak të parkimit të veturave. E shojmë bashkë kësore dhe e rikthejmë edhe për pak minuta në studio. Lirimi i trotuarve ishte një ndër projektet shumë të përfolura nga ana e komunës, por edhe nga ana e qytetarit. Ndërsa këtu që po shohim është një nga shumë shtyllat e vendosur nga ana e komunës me qëllim për lirimin e trotuarëve. Jemi në rrugën Rustem Statovci. Një lagje, një rrugë e cilë lidh mahallën e Magjerve, Bregun e Dillit, Velanin, por mbi gjitha lidh parkun e vetëm të qytetit ton, parkun e Prishtinës. Në këtë park, vizitorët më të shumët janë dy kategorit. Janë kategorit e njerëzit të moshuar, por edhe familjar të cilit vini vizitojnë me fëmijët e tyre, sidomos ata me karroca. Ne sot do bëjmë një improvizim të kësaj rruge me një karrocë të dhe të shohim se si është të kalohet në për këtë rrugë. Pra si që mund të vërim, kalosh në këtë rrugë dhe t'jesh prinder me karrocë është mjaft sfiduese. Do marrë për arsye që trotuarët janë të zëra të gjitha pothuajse me veturat dhe ne detyrohemi që shumicën e kohës të ecim në rrugë aty ku nuk i kemi vendin. Përqendrimi i shtyllave si që pam, vërehet që ishte më i madh në përqendër të qytetit, por jo edhe në për rrugët e tjera dhe cilin lidhen qendrën e qytetit. Ishim në rrugën e Rustem Statovci, tani jemi në rrugën që vijet nga parku i Gërmis, i cili lidhet me qendrën e qytetit. Dhe mund të vrejmë shumë vetura të parkuara në vend të trotuareve. Atëheri këthejmë në studio, shikuan pak me parë storin ku ishin të përfshira dy lagjet të Prishtinës, rruga për tek parku i qytetit dhe rruga nga Gërmia deri tek gjimnazis Sami Frashëri, dy lagje mjaft të frekuentuara. Cili është komenti juaj, Fitore, ne përcollëm me vëmendje storin e cila ishte në transmetim, pengesat të shumta në trotuare dhe pse ka ndalesa do të thotë në përparkingje, një projekt i cili ka qeni juaj, por sa është funksional dhe sa po ndimon kjo qytetarve për një Prioriteti komunës së Prishtinës është që të krijojë një qytet të qasshëm për gjithë. Pra ne kemi filluar me ndalimin e parkingut të veturave, parkimit të veturave në për trotuare dhe në rrugët qendër. Tashmë kemi vendosur shtyllat antiparking, cilat ndalojnë parkingun e veturave. Ne fatkeqësisht kemi ende rrugë si ajo që nuk kemi arritur të vendosim. Për shkak se ju duhet ta kuptoni një gjë, komuna Prishtinës i ka 62 milion euro budget. Tek parku i qytetit nuk janë të vendosur, mirë po nga Gërmia deri tek Sami Frashëri janë. Po, janë të vendosur, janë vendos sipas rrugëve të cilat frekuentohen më së shumti. Rruga nga Gërmia frekuentohet shumë më shumë nga nxënësit e shkollës së mesme gjimnazit, shkolla mesme teknike, pra ka çarkullim. Si ishte mundësia që ishim parkuar? Shumë herë më shumë se sa
Po, nëse, ne kemi pas raste, cilat i kemi publiku, janë në për dokumentume, ku ka pas në edhe njerës si i kanë largu. Tash, a i kanë largu me qëllim, që ne dyshojmë se këto bëhen me qëllim, apo pa qëllim, ne, si Komunë e Prishtinës, prapi kemi vendosë. Ne kemi një buxhet 62 milion. Qa do që arrim të bëjmë me këtë shumë, ne i bëjmë. Pra kemi arrit të lirojmë trotuaret, kemi arrit të hapim 7 qerdhe, kemi arrit të sjellim autobuset, kemi arrit të ndërtojmë rrugët në fshatra, tashmë Komuna e Prishtinës nuk ka as një fshat pa rrugë, kemi arrit të vendosim, se kur po flasim për sigurinë, duhet të përmendni për pas lirimit të trotuareve, qarkullimi persona me aftësi të kufizuara, lidhet edhe me qasjen në rrugë. Në shumicën e rrugëve, ne si Komunë e Prishtinës kemi vendos dhijat për kompësor, kemi nivelizu ato në nivel me trotuarin. Po ashtu, kemi vendos lampa dryquse tek dhijat e kompësorve, ju që esni në përqytetin e Prishtinës mund të sheni, pra për me bërë qarkullimin më të lehtë dhe më të sigurt për qytetar. Pra, janë disa projekte cilat kanë si synim lirimin e hapsirës për qytetar, sigurinë e qytetarëve, pa dallim, kur po flasë për sigurinë e qytetarëve, po flasë për gjithë qytetarët. E kemi rrugën Garibaldi, ku tashmë kemi një rrugë moderne, i plëson kriteret për persona me aftësi të kufizuar, për personat e verbër, për fëmijë, cilët janë trotuare të gjëra, kanë, si themi, janë të punuara me standarde. Tash, 62 milion mund të shpenzohet, Komuna Prishtinës ka shumë nevoj, ne kemi kërku që të kalon ligji për qytetin, kryeqytetin, sa më shpejt që tjetë mundur, qeveria blokon atë, nuk e di pse nuk shkonajmë në kuvend që diskutohet, blokohet ligji për Prishtinën, po ta kishim ligjin për Prishtinën, ne si Komune Prishtinës do të kishim shumë bugjet, do të kishim mundësi që të investojmë shumë tepër. Çdo cent i bugjetit të Komunës së Prishtinës është investuar në mënyrë transparente dhe për të mirat e qytetarëve. Zotri Cilmani, shikojmë kështu storin bashk. Si ndëgjova me vëmendje fitoren, ndëgjova foli tën kom për lirimin e hapësira, nuk fol asnjëherë për krijimin e parkingjeve. Po, edhe për krijimin e parkingjeve. Ne po flasim këtu për krijimin e parkingjeve, të cilat janë shumë parkingje, të cilat janë. Kemi edhe parkingun e fundit i cili është në lagjën e spitalit, po, i cili nuk është ende më tregu, nëse jep nikone, janë të identifikuara të kalojnë, të kalojnë në... A mundem me fol me tregu? Një minut, po, është vërtet, Prishtina ka problemin më të madh me veturat, që vinë fluksi i madh vetura që vinë për njerëz që si pas një statistike që është në Prishtinë hin me 10.000 vetura mërënda ditës. Ato vinë dhe parkohen vend dhe pa vend. Nuk është problemi krejti mos mungesa e parkingjeve, është edhe pak edhe të foje qytetarët të cilë e kemi një farë ego si një shqiptar që dëshirojnë të parkohen vetura sa ma ofrën vetës. Kjo është një problem që nga përcjel tash e saku. Është e vërtet, duhet të liron, unë nuk jam sigur kështu kemë menduar, ne kemë votuar, në rregullore ka qenë, nëse nuk gabohen për gjobat për këto rastet e tila, dhe unë jam pak ma jashtë, kam kërkuar, kërkoj edhe vazhdimisht, që organet e komunës, veçanërisht inspekcioni, bashkëpunimi me policinë, të jenë sa më të rrëmë ndaj këtyre njerëzve të cilët i parkojnë vetura pjanë. Është, ka qenë edhe policia, ka bënë një kampanjë të njoftimi qytetarë, ku do t'i bëjmë disa gjoba për rastet e tila. Një farë sensibilizim ka qenë, prapë është funksion, nuk e di sa aplikohet, mirë po është si rregullore, ku nëse një njeri zyrë duke bërë përsëri një ditë gabim, pastaj kalojnë i mirë në disa pingaje. Megjithë këtë, përpa sensibilizuar opinioni, ne do të kemi probleme të vazhdueshme, edhe sikur të vendosim të gjitha rrugët e qytetit ato shtyllat anti-parking, do të kemi para probleme të ngjashme në rrugë. Ne do të krijojmë, do të mundohemi të krijojmë sa më parë që duhet parkingje, të funksionalizojmë ndërmarrjen, pastaj ajo bashkën do të krijojnë edhe ajo është e paraqitur të krijojnë një lloj inspekcioni mbrana vetes, që do të inspektoj këto parkingje edhe të lejoj rrugët dhe trotuarët. Sigurisht të komuna ka ndonjë plan ekstra për zhvillimin e parkingjeve. Përmenda parkingun tek lagja spitalit ende nuk është funksional, apo jo? Komuna Prishtinës ka disa parkingje, të cilat është në proces të funksionalizimit të tyre dhe i kemi plan në ndërtimin e parkingjeve nën toksore, se cilat, për shembull, parkingu nën toksor tek fakulteti filologjik do të bëhet funksional ndoshta në vitin e ardhshëm. Aty do të ketë 500 vend parkingje, jemi në procese si për të funksionalizimit të parkingut prapa pallatit të rinis, po ashtu kemi një numër të madhë të vend parkingjeve aty.
Kemi bërë në kuadër të ndërmarrjes parkingu, kemi sinjalizuar zonën qendër, ku tashmë i kemi vendet për parkingje, mirë po ndërmarrja parkingu ende nuk është funksionalizuar, për shkak se kryetari komunës e Prishtinës dhe ekipi ti janë të dojnë që të sigurohet që së pari ndërmarrje të menaxhohen siç duhet dhe të mos ketë pra emrim të drejtorve nga partia siç është PDK-ja në këtë rast, e cila emron një antar të degës së PDK-s në krye të ndërmarrjes Prishtina Parking. Mirë. Dhe për këtë arsye komuna e Prishtinës nuk do ta funksionalizoj këtë ndërmarrje derisa ne nuk kemi një mirëkuptim dhe në krye të ndërmarrjeve të zgjidhen ekspert të cilët din të udhëheqin. Pra ne kemi aty një karatist është në si aksionar që ne ka emëruar PDK-ja, nuk e di sa mundet me ditë një karatist për trafikun urban. Edhe jemi për parkingjet. Në fund, dua të sharoj edhe pjesën e parkingjeve në lagjën Ulbiana, të cilat janë të nxjerrura. Është edhe gjithë kjo? Karate është hobi të lutem, hobi sportiv. Ai po profesional është. E gjithë kjo lidhet me funksionalizimin E gjithë kjo lidhet me funksionalizimin e Prishtina Parking. Edhe kjo pjesa e kjo trafiku urban edhe kjo skuadër. Edhe ajo, parkingjet mund të sigurohen në momentin kur ne kemi një menaxhim të mirë fill të ndërmarrjeve. Ne tashmë kemi shembullin e ndërmarrjeve tjera, ndërmarrja ujësjellsi rajonale, pra është bë funksionale në momentin kur komuna e Prishtinës ka filluar të bëjë presion dhe të kontaktojë me donatorët. Në këtë rast ambasada gjermane, cilët kanë intervenu që ndrohe drejtori. Tashme kemi një kryeshef tjetër, i cili punon mirë dhe Prishtina shumë shpejt do të ketë ujë një tem tjetër, po e masi shembull. Jo, po e lem ta masi shembull, se nuk mundem me ta krasu ndërmarrjen parkingu nëse s'marë shembull me ndërmarrje tjera. Ndërmarrja ujësjellsi tashme është bërë funksionale, funksionon shumë mirë dhe mbrana shumë, mbrana 11 lagje në komunën e Prishtinës i ka 24 orë me ujë. Lagjet në Ulpian, parkingjet në Ulpian, do të funksionojnë, do thotë në bazë të projektit të Parking Prishtina, sigurisht Prishtina do të funksionalizohet, por Parking Prishtina funksionalizohet në momentin dalesa për pak minuta. Në momentin kur të kemi udhëhec ekspert, pra cilët e njohen atë lëmi ku emrohen dhe drejtor. Pra nuk do të lejojmë që të emrohen drejtor. Mërë shumir që ta që ndërmarë nuk funksionalizohet për amon dorë shpendi, kjo nuk kupton që ndërmarë nuk funksionalizohet. Po, nuk mund të lejojmë që PDK dhe LDK të shqizojnë ndërmarit si që kam filluar. Unë përqej përgjizja që da. Shumë mirë. Tashmë është një antar i degës e PDK-s i cili udhëheq me termokosin. Edhe i karrit hyrat për 3 milion euro. I cili udhëheq me stacionin. I karrit hyrat për 3 shpitimin netës i vjetë e kom bitë 300 euro. I kam shenimë, i kam marrë që i kam disit të më të kytë shpikam. Do të vazhdo një bisedën sigurisht pas përfundimit të emisionit. Ju falenderoj shumë për mendimet e juaj. Shpresoj edhe shqiptarët të kenë marrë informata. Ne këtu do të vazhdojmë tutje me rubriken tonë të rregullt personazhi. Në këtë rubrikë sot është këngëtari i njohur i muzikës rock Naser Gjinovsi. Ai përmes fotografive flet për jetën e tij private dhe personale. Dhe më një herë pas kësaj rubrike përfundon edhe emisioni Imazhën. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Mirëmbrëmje.